Qeveria shqiptare ka dalë sërish në tregjet ndërkombëtare dhe ka emetuar eurobondin e ri prej 600 milion eurosh. Sipas burimeve, kjo është një huaj që merret nga bankat e huaja dhe është me një afat maturimi 5 vjeçar, ndërsa yieldi, pra norma interesit të obligacionit, është 6.125%. Shuma e siguruar ka qenë më e lartë se ajo e planifikuar nga qeveria në buxhetin e këtij viti. Kjo si pasojë e forcimit të monedhës shqiptare ndaj euros. Kjo është hera e gjashtë që qeveria emeton instrumentin e eurobondit në tregjet e huaja dhe është një test real për ekonominë shqiptare. Pasi rikonfirmon besimin e tregjeve në qëndrueshmërinë e ekonomisë shqiptare dhe në kohë të vështira, pas goditjes nga tërmeti, pandemia dhe krizës së çmimeve. Një pjesë e këtij eurobondi do të përdoret për shlyerjen e borxhit të vjetër, ndërsa pjesa e mbetur do të shërbejë për të financuar deficitin buxhetor, si dhe pritet të injektohet në ekonomi për investime të planifikuara për vitin 2023. Emetimi i eurobondit mund të japë të tjera efekte në dobësimin e monedhës europiane kundrejt lekut në këtë moment. Eurobondi është një instrument financiar i cili përdoret gjerësisht nga shtetet për të plotësuar nevojat me likuiditet apo për investime.